Sasho Klekovski largohet nga drejtimi i Fondit për Sigurimin Shëndetësor dhe kalon në Ministrinë e Shëndetësisë në vend të Azir Aliut. Fatmir Limani largohet nga Ministria e Politikës Sociale, Demografisë dhe Rinisë, ndërsa në vend të tij emërohet zëvendës ministri aktual Gjoko Velkovski nga VMRO DPMN. Zoran Lutkov nga VMRO DPMN lëshon postin e ministrit të Kulturës dhe Turizmit, ndërsa në vend të tij emërohet zëvendës ministri aktual Sedat Sulejmani nga koalicioni Vlen. Agon Ferati nga Vlen emërohet zëvendës kryeministër dhe ministër për sistemin politik dhe marrëdhëniet ndërmjet bashkësive në vend të Ivan Stojković nga Partia Demokratike e Serbëve. Stojkovići propozohet për ministër të vetëqeverisjes lokale. Vlen merr edhe Ministrinë e Drejtësisë ku jeton Shasivari do ta zëvendësoj Igor Filkovin nga Partia Znam. Partia e Maksim Dimitrievskit në kombim merr Ministrinë e Bujqësisë. Në vend të Cvetan Tribunovskit emërohet sekretari aktual shtetëror Borçe Serafimovski, i cili është edhe nënkryetari i Znamit. Kryeministri dhe njëherësh kryetari i VMRO DPMN-s Hristian Mickovski, pas mbledhjes së mbrëmshme të Komitetit Ekzekutiv të partisë, e bëri publik përbërjen e re të qeverisë. Ova rekonstrukcija na vladata označava početok na nova faza. Ky rikonstruim i qeverisë shënon fillimin e një faze të re pas 2 viteve të punës së kësaj qeverie, të mbushura me sfida serioze, vendosje të themeleve, stabilizim të gjendjes dhe realizim të projekteve të rëndësishme. Tani pason një periudhë ku fokusi do të jetë edhe më i madh në efikasitet, dinamik dhe rezultate konkrete për qytetarët, energji e re për një përshpejtim të ri. Ndër ndryshimet e tjera shfuqizohet posti i zëvendës kryeministrit për qeverisje të mirë, të cilin e mbante Arben Fetai. Ai kishte munguar në punë për disa muaj dhe më pas dha dorëheqje. Për çështjet e qeverisë së mirë në të ardhmen do të jetë përgjegjës një sekretar nga kabineti i kryeministrit. Erxhan Demir nga VMRO DPMN emërohet ministër paresor i ngarkuar për integrimin e romëve në vend të Shaban Saliut nga Forcat Demokratike të Romëve. Është paralajmëruar edhe zgjerimi i shumicës qeveritare me Partinë Demokratike të Turqve, e cila ka një deputet. Kjo parti do të marrë një post ministri paresor, ndërsa numri i përgjithshëm i anëtarëve të qeverisë do të mbetet i pandryshuar. Ministri aktual i vetëqeverisjes lokale Zlatko Perinski largohet nga qeveria dhe emërohet drejtor i Fondit për Sigurim Shëndetësor.